është ndarë nga jeta në moshën 57 vjeçare gazetari Aristir Lumezi. Ai ndroi jetë sot pas një sëmundje të rëndë nga e cila vuante kohët e fundit. Lumezi ishte kryeredaktor i gazetës Panorama prej disa vitesh. Gazetari Aristir Lumezi kishte një eksperiencë prej më shumë se 2 dekada në media.